Ko muaj që është në gjendje të tillë. Dheu i shembur po vështërson kalimin me vetura në për këtë rrugë të vrëbicës së Gjelanit. E gjitha kjo si rezultati ndërprerjes së punimeve, që kishin nisur 2 vite më parë, ndërkaq u ndalen vetëm pas pak muajsh. Mos kujdesje duhur dhe të rregullimin e profilit të rrugës anësor, orë deri në 14 tillë. Krahas të rriturve, edhe të vegjlit që vinë në shkollën e fshatit, kanë vështërsitë e tyre. E kena shumë vështirësa, po është shumë laq. Po na jarë ku zhytme. E veç stinëve me rreshje atmosferike, rruga 8 km që lidh Gjilanin dhe Lipjanin, po paraqet problem edhe gjatë verës. Në verës të kur kalojnë kerët, vinë kamionë e këto botë, shumë plon që nuk do këta, nuk do këtë heq. Nga komuna e Gjilanit thanë se punimet janë dalë, si shkak i pandemisë, ku edhe është përgjysmuar buxheti. Projekti kushton 1.4 milion euro dhe punimet do të rinisin me përmirësimin e kushteve të motit, ndërsa pritet edhe miratimi i punëve shtesë në një segment të kësaj rruge. Krahas kësaj rruge regjionale, edhe ato në lagjet e fshatit nuk është si janë më mirë. Ne gjithashtu e kemi informu edhe kemi njoftu komunën edhe sa i përket rrugëve tjera në për lagjë, endë është kërkesa në afatin ligjor për më këthy përgjigje, të shofëm mirë po gjendjan e rrugëve përgjësi në fshatin Vërbiz Regosit, sidomos në përlaq është jashtëzakonisht të vështirë. Ky vend ka rreth 300 banorë,